Braktisja e fshatrave jo vetëm nga të rinjt, por edhe nga të moshuarit është një temë dite në vendin tonë. Të rinjt janë larguar për shkak se nuk shohin të ardhmen aty, ndërsa të moshuarit sepse nuk përballojnë dot punët e fshatit. 73 vjeçari Qemal Lila nga fshati Zogjaj është vendosur për të jetuar në qytetin e Bulqizës. Ish ushtaraku thotë se nuk do ta kishte braktisur fshatin e tij, por mungojnë kushtet. Sipas Qemalit, nëse buqësia do të mbështetej vërtet nga shteti me subvencione, mjete e tjerë, atëherë edhe ai do të rikthehej. Unë mendoj popullin e fshatit e quaj gabim. Pse? E quaj gabim sepse popullimi i fshatit nuk ka qyteti. Se në fshat marrin baktia, marrin lëp, marrin ka pasuri. Këto e kanë lënë, sepse e kanë lënë e dinë vetë ato. Por nuk ka ujë, nuk ka kushte, nuk ka kushtet. Kushtet dhe të plëtoj qeveria. Po se sektori, po se staktori, adje, që të bëjmë na? Se të bëjmë shetë na, përëm me shetë adje. Se të në këtë ditë në përëm me shetë, se të ka arë koha. E kështu që shpopullimi i fshatit është po ka vaqë. Fshatat një shumë fmiha. Unë qish nesë shkim fshatë. Po si të shkoj, s'kum të takat për vete. Dhe të kem njerë shkoj. Po të me apën pare, mu shkoj u dhvej në qinë koka dje, e me shtetën të bojnë, e vetën të bojnë, e fshatën të bojnë këtë. Po kështu nuk bojnë. Shpopullat fshatit, ka shpullu shkollat, ka hek, ka shimtati. Po si për e gjëria, e baktia nuk pënot toka. Toka me bakti ma atë. Kështu që shpopullimi i fshatit është dhe me thonë që të abdejnë tjertë. Të hujtë, të vinë të hujtë të rënë këtu në Shqipëri. Të qënë të maj unë të rëj unë. Se të vinë i hujtë këtu, brinë tokën time. Ta kanë shqitë tokën, e kanë shqitë. Shtetit du të majdurë, të majnë në dektori, të shkënë në fshatë, me që në rëgubojnë tokat, përnin tokat, të shuji zetorin, të shuji naftën, të shuji si ma... Se këtu ma thonë si naftën atine bujqësiz dhe vapit ma lirë. Këtu me jëse zvalan ma lirë, naftën. Por i hëshën kretë, i shkullin katonin. Në shkullë shumë katon, këtë katon kam në shpa, pa një një. Kam olju fera, kam olju lisi, kam olju... Qemali ka punuar edhe në minjerë, ndërsa pensioni që merë thotë se nuk i mjafton për të përbaluar shpenzimet për shkak të rritjes së madhe të çmimeve. Unë këm punu ushtarak, këm qone, minjerë këm punu e, pensin minjerë e 380.000. Me e shtetit, këmë pensioni im, dhe e mori 900 euro, 1.000 euro. Njën smu njëzit prej papunësis, i mi duhet jërë, merë rrugën sabë, për sabë, në për kjosë. Nuk jemi matina, nëjmi njerës. Komë të më e jënë bon, jënë ojnë komët.